Do të flasim tani për zhvillimet ekonomike në Kosovë. Është mjaft e rëndësishme që të dim se çfarë po ndodh ekonomikisht edhe atje, si po mbyllet ky vit, përveç se lajmet dhe informacionet dhe zhvillimet ekonomike të Shqipërisë. Për të folur pikërisht për këtë gjë, un kam në një lidhje të drejtë për drejtë sot këtu në studio ekspertin e ekonomisë nga Prishtina, zotin Safet Gërxhaliu. Zoti Gërxhaliu, ju përshëndes, besoj më dëgjoni, jemi në një lidhje bashk. Faleminderit për ftesën, kënaqësi të jemi ju. Kënaqësi gjithashtu. Shikoni, kur flasim për Kosovën edhe këtej nga Shqipëria këtu në Tiranë, flasim zakonisht për zhvillimet politike, çfarë ndodh aty në Prishtinë apo edhe për ngjarjet e veriut të Kosovës që kanë ndodhur gjatë këtij muaji. Po harojmë të flasim edhe për ekonominë. Është një dimension mjaft i rëndësishëm, zhvillimet ekonomike që ndodhin në Prishtinë. Unë doja t'ju pyesja, si po mbyllet ky vit ekonomik për Kosovën? Si kanë qenë parametrat kryesorë të ekonomisë Kosovës të mbyllje të këtij viti? Në rrën parë pajtohemi që jo vetëm në Kosovë, në Shqipëri, po në Ballkan është pa mundur të flitet për proces ekonomike pa ngjyrë dhe konotacion politik. Ndosha mu kjo ndërlidhje apo përzirje mes politikës dhe ekonomisë, po i ngadalëson shumë procese ekonomike dhe jemi këtu ku jemi. E dyta është e vërtet që kë vit, flasë për vitin 2022, Kosova ka hynë në krizë me krizë. Mi po nga kë vit, Kosova po del me krizë dhe me frigë. Prandaj është një vit vërtet i cili duhet të na në një farë formë motivoj që të punojmë më tepër, të mendojmë për ekonomi, sepse në një shtet dhe një vend ku agenda politike dominon, beso që ka pak hapësirë për prosperitet ekonomik. E them këtë bazuar nga rëndësia ekonomike që thatë dhe ju, beso që pra pajtohemi që është utopike të mendojë se një shtet apo një region do të ketë stabilitet politik pa zhvillim ekonomik, do të ketë stabilitet social pa zhvillim ekonomik, dhe do t'i përshpejtoj proceset integruese pa zhvillim ekonomik. Prandaj besoj që është koha kur ekonomia duhet të ndahet nga politika dhe prioritetet e tjerë zhvillimi ekonomik. Ju kuptoj. Me të drejtë thoni këtë gjë sigurisht, por unë doja të pyesja si ka ndikuar ajo që ka ndodhur në Ukrainë, lufta në Ukrainë në Kosovë, për shembull, me sa u rritën çmimet e karburanteve atje në Kosovë. Ne kemi pasur një diskutim goxha të gjerë këtu në Shqipëri në lidhje me çmimet e karburanteve. Po në Kosovë, si është situata për këtë gjë? Më rëmë parë besoj që pajtohemi që në Kosovë shumë më tepër humbet kohë për të gjetur arsye për dështim, sesa për të gjetur rrugë për të dalë nga dështimi. Është një mungesë një dialogu të mirë fillt publiko-privat dhe definitivisht kjo është një ndër dukuritë vërtet më negative. Në rëmë të dy duhet të kuptohet që Kosova nuk mund të jetë imune nga e tëra ajo që pëndodhë dhe ka ndodhë në botë, qoftë falë pandemisë COVID-19, qoftë falë pandemisë ekonomike më pastaj dhe tani si efekte negative të luftës, por ky vit do të mbahet me një hiperinflacion në Kosovë, sepse vërtet një dukuri që po e karakterizon Kosovën është definicioni statistikës. Në Kosovë ke gjithmonë dhanat sakta, dhanave të gabura, dhe sot në qoftë se analizoni raport institucionale, thuhet që Kosova ka një inflacion afër 11.7%, qoftë ju referoni të dhënave të Bankës Botërore dhe të Fondit Monetar Ndërkombëtar, ata e paraqesin inflacion afër 20%, dhe kur krejt saj i shtohet fakti që kemi një rritje të pakontrolluar të çmimeve, sepse krizat janë mundësi spekulative dhe këtë tregtar të shkojnë më së shumti, është ana e errët e këtij realiteti ku me vite të tëra nuk kemi pas lëvizje të rritjes së pagave, qoftë në sektorin privat, qoftë në administratë. Atë që ka e këni blenë në vitin 2021 në Kosovë me 100 euro, në këtë vit e këni pagu 200 euro, dhe besoj që kështë një indikator shqetësus që e godet mësë shumë të ishtresen e ullët dhe të varfër. Prandaj besoj që duhet më tepër përkushtim dhe fokusim që të mësot nga përvoja vendeve të rajonit, të depolitizohet kriza dhe të pranohet kriza si kriza, jo të tentohet të mohohet kriza dhe efekti negativ i krizës, qoftë në jetën sociale, qoftë në ekonominë kosovare. Ju kuptoj. Dhe me qënë se jemi tek pikërisht e shtresat më të pamundur ambit të cilat bije kjo krizë bara e kësaj krize, po çmimet e produkteve të shportës, me sa janë ndritur, a ka pasur diskutim në opinionin publik në lidhje me çmimet e produkteve të shportës? Dhe doja që t'ju bëja në vazhdim një pyetje të tillë, aty në Kosova, keni ju ndonjë bord transparence si që kemi ne këtu në Shqipëri që përcakton çmimin tavan të karburanteve dhe të çmimeve të shportës?
Në rend parë, duhet të kuptohet që çdo iniciativë, çdo regulator duhet ketë funksionalizim në qoftë ka dialog të mirëfillt dhe partneritet të mirëfillt, qoftë me qytetarët, qoftë me, do të thotë, me sektorin privat. Dhe vërtet, viti 2021 është një karakteristikë, ku një dialog i tillë ka mundu. Në rend të dytë, ne kemi pas një bord i cili ka bërë një ngrirje, apo një çmim tavan, sa i përket importit të naftës. Mi po qytetërisht, kur do të thotë biznesi kosovare e paguan shtrejt rezervat naftës dhe për njëherë filluan të humbin miliona nga do të thotë deponit e mallrave strategjike, askush nuk u kujdes për ta. Dhe dyta, ka ndërohet që një qasje e tillë e çmimi plafon shumë më tepër po i ngjan Venezuelës, e cila e para po thuaj se zbatoi diçka të tillë dhe sot është në një grimin ekonomike, prandaj besoj që ekonomia e tregut dhe do thotë një lirie veprimit nuk ka alternativë. Duhet ketë indikator tjerë. Në Kosovë duhet të fuqizohet autoriteti i konkurrencës, në Kosovë duhet kemi rritje të numrit të inspektorëve, por mbi të gjitha duhet ta kemi një debat dhe një dialog të mirëfillt mes qytetarëve, por në veçanti me bizneset. Dhe në këtë drejtim besoj nëse do të vazhdohet në këtë mënyrë, edhe me tutje që çështja sociale apo aspekti social në Kosovë të trajtohet vetëm me politika ad hoc, me ndihmë 50 euro apo 100 euro, kam ndroç Kosova me kalimin e kohës nga një shtet që është dashur të ketë zhvillim dhe qëndrueshmëri ekonomike, po shndrohet në një shtet social. Ju kuptoj. Shikoni, nëse institucionet kontrolluese të Kosovës do të funksiononin, mua me të vërtet do më bëj qevi se ne këtu në Shqipëri kemi pas një diskutim që rritja e çmimeve ka qenë më e lartë se sa norma e inflacionit, që do të thoshte ajo pjesa tjetër ka pas qenë pjesë e abuzimit me arbitraritetin e vendosjes së çmimeve. Nuk e di nëse në Kosovë ka ndodhur një dukuri e tillë, pra te pjesa arbitrare, pra rritja arbitrare e çmimeve dhe si është menaxhuar kjo pjesë, nuk e di. Në rrën parë duhet kuptohet që për fatë keq nga Shqipëria lajmi mirë nuk është lajmë në Kosovë, vetëm lajmi keq është lajmë. Në rrën të dytë shumë më tepër barten përvoja negative dhe dukuri negative në Kosovë që sa ato pozitive. Dhe e treta që e karakterizon Kosovën është fakti që në Kosovë sektori privat ka bërë shumë hapa, është më i avancuar se sa politika, dhe në këtë drejtim shumë më tepër ata kontribuojnë se sa vetë politika. Mi po duhet të kuptohet që vërtet Kosova është një shtet i importues apo një shtet që mbar nga importi, që pjesërisht e dallon nga Shqipëria, vetë fakti që në edhe Shqipëria në fakt kam përshtypjen. Edhe Shqipëria njëjtë është në këtë pjesë. Nuk kam drejt të as për Kosovën. Edhe Kosova në vitin 2022 ka thyer një rekord të importeve më tepër se 5 miliardë 700 milion euro. Në këtë dytë më gëzon fakti që në fund gjitha këto vështirësi eksportuesit kosovar kanë arritë deri në këtë moment të kenë afër 900 milion euro eksporte, që pothuajse është vërtet afër 14% që mbulon importin. Dhe kur krejt sa i shtohet fakti i importit të inflacionit është dukuri negative. Në rend të dytë, çka e bën të veçantë ekonominë kosovare të Shqipërisë është fakti që të paktën kompanitë nga Shqipëria e kanë të drejtën e lëvizjes dhe koston e transportit kanë të menaxhuar. Dhe të fakti që Kosova dhe maunat kosovare nuk mund të jenë në lëvizje në Evropë dhe në Ballkanin Perëndimor, është një handicap që për ngritë koston e produkteve të importuara dhe çuditërisht edhe vetë diaspora e cila vjen në Kosovë, kur viziton marketet në Kosovë, habitet që janë pothuajse të njëjta çmimin si kudo në Evropë. Prandaj po e shihni që për fat të keq Kosova shndruan në një shtet të varfër të njerëzve të pasur dhe në këtë drejtim besoj që shtresa sociale e cila po rritet çdo ditë më tepër është vërtet në një krizë. Por besoj që nuk zhvillohet dhe nuk mund të minimizohen efektet e saj krize vetëm me vendime ad hoc sociale. Duhet qëndrueshmëri, duhet të mbështetet sektori privat për nisjen e dialogu, duhet kemi investime dhe investorë të huaj në Kosovë, siç po ndodh në vendet rajonit, por jo në Kosovë, duhet të përmirësohet imazhi i Kosovës dhe e fundit që besoj dëshiroj ta ndaj me ju dhe pajtoni, Kosova do e mos duhet të garantoj stabilitet politik. Dhe në qosë edhe me tuqe do të kemi këtë situatë në raport mes Kosovë dhe Serbis, kam dëro që Kosova do t'jetë evidentuar për t'investuar, por do t'jetë shumë pak investor dhe investimet të huja. Ju kuptoj, me qënë se bët një kontrast me disa saj se si është gjendja dhe asaj se si duhet t'jetë, cili sektor duhet të mbështetet më shumë, unë po i shëndroj pak tek qeveria dhe tek politika. Buxheti i miratuar i Kosovës për vitin 2023, në Mosgaboj, është diku tek 3.1 miliard euro. Në Mosgaboj, Shqipëria, për ta krahasuar, e ka rreth 5.4 miliard euro për vitin 2023. Mirë,
është buxheti ndoshta nga më të mëdhenjtë e miratuar në historinë e Kosovës, a do të thotë kjo, pra a është ky një lajm i mirë, a do të thotë kjo që qeveria do të ketë më shumë para në dispozicion për të injektuar në ekonomi për të zbutur efektet e recesionit të rënjes, si mund ta shpjegoni këtë gjë? Më rëndë parë besoj që Kosova nuk ka arsye për eufori me këtë buxhet dhe të thuhet që buxheti më i madh, sepse kjo është një buxhet inflator. Në rëndë të dytë është e vërtet që edhe administrata tatimore, po edhe doganët e Kosovës e kanë pas një performancë, po e them në grumbullim, mi po në aspektin financiar, në aspektin sasior, importet dhe do të zhvillimet kanë trende negative, kanë kurje. Dhe e dyta, po e them për hir të opinion vetëm një indikator. Në vitin 2021, Kosova ka importu 540 milion litra derivatet naftës, dhe për ato 540 milion litra e më pagun, vitin 2021, 227 milion euro. Në vitin 2022, për një sasi të tilë, më pak 40 milion litra e më pagu 476 milion euro. Pra në po e sheni që Kosova ka nevoj për një rritje substanciale që ndërtojt në disa indikatorë, të ketë punësim, të ketë rritje të eksportit, të ketë investime të huja, të ketë kontratim të punët, kompanive kosovare në vendet të ndryshme, të ketë investime konkrete që e shtrojnë vlerën investimit dhe jo Kosova më tutje të mbetet me fatin e diasporës dhe të mbetet vërtet në mëshirën e kontributit të sektorit privat. Por çuditërisht do thotë nga aspekti institucional të gjitha këto i paraqesin si diçka vërtet rekorde, por nëse e bën një balanc mes aspektit financiar dhe aspektit sasior dhe të kurjes së importeve të konsumit, besoj që është një indikator që duhet më tepër të na shqetësoj sesa të na motivoj që ta përpagojmë si një hap historik. Po e them edhe një gjë që besoj pajtohemi, nuk ka zgjidhje problemit derisa mungon ballancimin problem, nuk jetohet me marketing ekstern. Kosovës i duhet substancë dhe substanca duhet jetë qëndërshmëria ekonomike e ndërtuar në indikator të shumë. Jo vetëm fal inflacionit i cili vërtet në Kosovë pothuajse e ka dyfishu çdo çmim dhe çdo artikull. Ju, ndoshta me të drejtë, kur edhe po flisni që parë në lidhje me masat e qeverisë, kritikuat këtë politikën e ndihmës dhe të asistencës sociale. Megjithatë, neve këtu në Shqipëri, kur duam të bëjmë krahasimin midis paketës së ndihmës dhe masave të ndihmës për pandeminë dhe për situatën e krizës ndërkombëtare, i referohemi shpesh Kosovës për paketat dhe për masat e ndihmave. Nuk e di, do me thënë, si qëndron puna me këto paketa? Diçka e thatë më parë? Definitivisht janë paketë. Definitivisht duhet të kuptohet që ndihma duhet të ketë tri dimensione kohore. Është në aspektin ad hoc apo afat shkurt, apo aspektin afat mesëm dhe në aspektin afat gjatë. Dhe po e shohim që çdo ditë më tepër po minim që në qeverinë e Kosovës ka shumë më tepër vendime dhe masa ad hoc. Është mirë që në këtë kohë të duar të rupitet çdo masë e cila ndikon tek familjet skanore. Mi po çka kur ato shpenzohen, sepse themi 50 euro, 100 euro kanë një afat të shkurt të qëndërshmërisë. Prandaj Kosovës mungon një kontinuitet, një zhvillim i cili vërtet garanton stabilitet social në një periudhë kohore, një vjeçare, 5 vjeçare, 10 vjeçare, dhe besoj kjo është brenga më e madhe, sepse njeriu që të di ku dëshiron të shkoj, duhet të di ku është. Dhe lijm pyetja ku jemi sot në aspektin ekonomik, dhe a do të jetojmë gjithmonë me hapa dhe me masa të tilla, të shkurta, të shpejte, apo infuzione të momente të cilat të kalojnë. Po neve besoj ardhmëria është më e gjatë se e kalura. Çka në të ardhmen? Në këtë kuptim besoj shkoa kur duhet ekonomia të depolitizohet, kur duhet vërtet ndihmën ta kemi me atë emocionin kontar dhe jo vetëm për të mbrojtur interesat e partisë politike apo dhurat e caktuara, dhe derisa nuk do të jetë prioritet shtetit dhe fuqizimi i shtetit, por vetëm promovimi i partisë politike dhe grupeve të caktuara, do ta kemi një ardhmëri të zënë kam dro. Ju kuptoj, një sqarim fare të shkurtër në këtë mes për informacion qoftë për dijenin time, po dhe të atyre që na ndjekin, a janë indeksuar, a janë rritur pagat në Kosovë? Të paktën në informacionet që ka, kemi vendosjen e pensionit minimal në Mosgaboj, po ju mund të në sjaroni më mirë këtë gjë? Është vërtet që do të parasa ditë në Parlamentin e Kosovës ka
kalu një ligj i cili ka pas një ratë kontradikta saj për përket do thotë administratës publike dhe shtetërore. Në këtë drejtim nuk ka ende lëvizje se po edhe të miratohet një ligj i tillë për pagat nuk është i caktuar koeficienti, po edhe të miratohet pa koeficient do të hyjë në fuqi diku në vitin 2023. Një pobrenga më madhe është do thotë në mënyrë institucionale nuk ka lëvizje të pagave që nga viti 2016 dhe në këtë drejtim besoj që është koha kur duhet të mendohet vetëm në administratën publike, por duhet të mendohet në sektorin privat, sepse në qoftë se dikush krekoset sot që ka një rritje të buxhetit historik, atëherë ai buxhet është merit e sektorit privat dhe jo e administratës. Prandaj besoj që duhet ta kemi një shansë të balancuar, nuk ka ligje selektive dhe nuk ka, do thotë, efektivitet pozitiv në qoftë se ligji e ka në mbështetje të një grupacion, por besoj që një sektor i zhvilluar, një sektor që ndërtohet në mbështetje dhe në dialog të mirëfillt me institucionet është garancë e ardhmërisë së Kosovës. Hajde të mësojmë nga vendet e rajonit, shiqon në Maqedoninë, shiqon në Serbinë, po shiqon edhe në Bosnë që ne mendojmë ka konflikte të shumta dhe sot i keni 38.000 sipërmarrje eksportuese. Prandaj të mësojmë nga praktikat më të mira dhe jo gjithmonë të shndrojmë vendin në eksperiment. Ju kuptoj, dëshiroj që të kaloj tani në një diskutim tjetër. Me aq sa unë mbaj mend, kur qeveria aktuale ishte në opozit dhe bënte fushat elektorale, besoj ju e mbani mend shumë mirë, dy nga premtimet e saj themelore, pra televizijës vetëvendosje po them këtu, kanë qenë të, në ekonomi, kanë qenë fondi sovran dhe banka zhvillimore. Nuk e dini qofse janë hedhur hapa në drejtim të realizimit të këtyre premtimeve, duke qenë se kanë qenë premtime elektorale të kahershme. Duhet të kuptohet që në kampanjë zgjedhore promovohen dhe shpiken shumë ide kreative, një për parë se të vyhet në pushtet, ato i takojnë të kaluarës. Në këtë drejtim, vërtet, duhet të theksohet fakti që në Kosovë, sistemi bankar, në veçanti banka qëndrore, ka luajtur një rol mjaft pozitiv, sepse kemi një stabilitet dhe e kemi ruajtur, të themi, implikimin apo involvimin e depozitave në banka dhe në kooperacione të rrezikshme. Prandaj, vetë fakti që nga banka qëndrore kanë po qenë 14 vendime për të marrë licencave shumë institucione financiare e dëshmon seriozitetin e bankës dhe në njëjtën kohë të gjitha këto raste janë fituar në gjykata apo arbitrarë ndërkombëtare. E dyta, unë kam thënë që fondi sovran ka pas efektet e veta në tri shtete, ka pas efektin pozitiv në Norvegji, ka pas një efekt pozitiv në Kuwait dhe do thotë në Taiwan. Mi po duhet kuptohet që aktualiteti ekonomik dhe politik në Kosovë vërtet dhe për të dyshuar që një fond i till do tjetë funksional. Vetë fakti që kemi pas një proces të privatizimit dhe në këtë do thotë themi scenar të krimit të fondit sovran, do tjenë edhe mjetet e agencionit të privatizimit dhe kemi shumë ankesa dhe shumë themi padi në përgjykatat të ndryshme do tjetë e para, dhe e dyta besoj që është involuar një grup ekspertëve, po deri më tani kam vetëm një premtim i cili besoj duhet të realizohet. Mi po kur dhe si nuk e kam idenë, por e di që vërtet në qoftë se nuk do të ketë analizë mirëfill, nuk do të ketë debat mirëfill dhe nuk do të ketë konsultim me ekspertë fushave në aspektin ndërkombëtar, një vendim i tillë mund të ketë edhe efekte negative. Me siguri mund të më bani pyetjen ku e shihni rrezikun më të madh. Ju e dini fare mirë që në Veri, apo mes në Mitrovicë e kemi kombinatin, apo një ndërmarrje akcionare që quhet Trepça, dhe në procesin e privatizimit, Trepçën vërtet e kanë përcjell, do thot, apo pas lutjes kanë përcjell shumë probleme, sepse nuk është privatizuar, është një xhiri. Mi po kemi debitor të ndryshëm që kanë kërkesa ndaj Trepçës me miliarda. Dhe lim pyetja, po të futet ky aset në fondin sovran dhe të rriten epshet e borxhlinjve ndaj saj, kush do të garantoj? As ky buxhet rekord nuk do të mund të përmbush kërkesat e debitorëve. Pra në vërtet është një hap, një premtim i cili është dashur matë të mirë para se të dilet në opinion, por si të shohët besoj që në këtë drejtim përgjithësinë do t'a japë qeveria aktuale, sepse premtimet e paralizuara dhe premtimet pompoz të paralizuara shëndron një ndëshkim në votën arshme. Jo, kuptoj. Zoti Gërgjaliu, dua të kaloj dhe tek pyetja e fundit, po jo për nga rëndësia, ndoshta dhe pikërisht e lash tani për në fund.
Si e gjukoni bashkëpunimin ekonomik midis Kosovës edhe Shqipërisë? A mendoni se funksionojmë si ekonomi komplementare plotësuese? Për shembul, ne këtu në Shqipëri kemi ujin, kemi energjin që vjen përmes ujit. Ju aty në Kosovë keni qëmyrin, energjin që vjen përmes qëmyrit. Ne këtu në Shqipëri kemi prodhimin bujqësor të një vendi mesdhetar, ta grumeve, etj. Aty në Kosovë keni prodhimin kontinental, le të themi, të një bujqësie pak më të ftohtë. Nuk e di, si, a funksionon komplementariteti midis Shqipërisë dhe Kosovës? Po, me thanë të drejtën, kanë qenë kritik permanent i raporteve ekonomike mes Kosovës dhe Shqipërisë. Kanë ndroqë që edhe më tutje jemi në natë petkun e patriotizmit folklorik, shumë atë për tenton të ishën të kaluarën, se sa të ndërtoj ardhëmërinë. Unë studenta e të mi ju thëmë, që ose analizoni shtetet evropiane, mos me ndohë se mes atyre shteteve ka dashuri, ka shumë atë për interes, për bashkëpunim dhe për profit. Sigurisht. Në besoj që Kosova dhe Shqipëria duhet të shlirohen nga e kalura, duhet të orientohen në një bashkëpunim ekonomik të avancuar. Jemi dy ekonomi që as pak nuk jemi konkurrenti, jemi komplementare, dhe të mos shfrytëzohet kjo mundësi është një mallkim për popullin dhe do të jemi jo serioz përballë faktorëve ndërkombëtar qoftë në Bruxelles, qoftë në Washington. Nuk jetohet dhe nuk avancohet bashkëpunimi ekonomik Kosovë-Shqipëri me mbledhje spektakulare qeveritare ku ka më tepër fotografi e dekor të promovimit të etnosit shqiptar se sa konkretizim. Ne na duhen hapa konkret, sepse nëse analizoni këmbimin tregtar mes Kosovës dhe Shqipërisë si dy shtetet, një popullit të ndarë në rrethana normale, ish dasht jetë një këmbim tregtar mes dy sipërmarrjeve dhe jo mes dy shteteve. Nëse në këtë drejtim vërtet nuk avancohet dialogu dhe të identifikohen ku janë problemet, ku është ai gërçi i krijuar që nuk ka besim nga biznesi kosovar për në Shqipëri dhe anasjellta, besoj këtë duhet jetë një ndër prioritetet e prioriteteve të qeverive edhe në Kosovë edhe në Shqipëri. Nuk duhet kemi vetëm dekor, të hapit një debat, kemi do thotë një argumentim pse ndodh kjo që në Kosovë punohet më tepër me serb, me grek, me kudo tjetër dhe jo me Shqipëri dhe anasjellët. Është vërtet, po të ishte mi gjeni gjallë, me siguri kishme quajt një bukuri qëvret. Kjo nuk i bënder as Kosovës, as Shqipërisë, sepse po eshin që gjithë fqinjët tanjen me agresiv, po eshin agresivitetin dhe diplomacinë ekonomike të Serbisë, e cila po dominon në tregjet edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, dhe ne në të njëjtën kohë mendojmë që vetëm sezona turistike e shtyllë ekonomisë mes Kosovës dhe Shqipërisë. Është shumë më tepër, është shumë përmbajtësore, është shumë do të thotë siduese dhe mundësitë vërtet janë të pa shfrytzuara, por duhet të kthehet besimi i humbur. Po e them, duhet të kthehet besimi i humbur mes bizneseve nga Shqipëria në Kosovë dhe anasjellës. Zoti Gërxhaliu, duke uruar që sidomos mesazhi juaj i fundit të dëgjohet më shumë, ju falenderoj gjithashtu edhe për bisedën dhe për ekspertizën që sollët në studion e Start. Ishte kënaqësi. Ishte kënaqësi. Faleminderit për ftesë, gëzuar dhe gjitha të mirat në vitin 2023 me dëshirë që të ndajmë indikatorë më pozitiv edhe nga Kosova dhe nga Shqipëria. Ju falenderoj edhe një vit të mbar, ju uroj 2023.